Lavdet për qeverin i bëri kryeministri. E për kuvendin, vartësit e ti. Shefja grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila bashkë me deputetin Adnan Rustemi, këtë e bën përmes konferences për media që e therën të shtunën. Legislaturën e tretë ku këta e kanë shumicën, në tre vjetorin e zgjedhjes së saj, e quajtën më të suksesshmën në historinë e Kosovës. Kuvendi i Kosovës ka miratuar gjithsej 220 ligje, prej të cilave 57 janë marrëveshje ndërkombëtare. Megjithatë, këto nuk po ja mbushin syrin opozitës që partia Albin Kurtit ta lënë ende në qeverisje. Andaj, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e publikoi edhe mocionin e mosbesimit me të cilin do ta rrëzoi qeverinë. Kjo nisme AAK se edhe partive të tjera si pas Kusari Lilës nuk është serioze. Një nisme të grupit parlamentar të Aliancës për mocion mosbesimi, një kërkes të PDK-s për kryeministrin që të sjellë në shkrimet për shpërndarje të kuvendit dhe një refuzim nga rruga re me metoda të vjetra apo me ide të vjetra të Lidhjes Demokratike të Kosovës që ata kërkojnë ndërheqjen e kryeministrit por jo në shkrimet. Andaj thonë se kanë planifikuar që në kuvend këtë vit të diskutojnë e miratojnë jo pak ligje. Janë edhe 108 ligje të cilat do trajtohen nga kuvendi Kosovës, sikur që janë edhe 13 ligje të kaluara tashmë në lexim parë dhe që janë në pritje për të shqyrtuar dhe miratuar përfundimisht. Me parlamentin jo veç me ndërkombëtarët, këta deklaruan që po bashkëpunon krye negociatori Besnik Bislimi, i cili, si që tha, të premtën e pati ditën e fundit për të dorëzuar në Bruksel propozimet për çështjen e dinarit. Mbetet kushti kryesor që nuk ka asnjë shmangje nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës.